para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Tradita në familjen e shkurt e fejsës duket se po përcillet brez pas brezi. Këngëtarja Gresa Behluli na prezanton me djalin e saj me veshje tradicionale shqiptare. Para disa ditësh Gresa martoi vëllain, ku menendau një moment të bukur me të birin e saj. Gresa shkruan, djalin në sot 11 muaj.